Miqtë e mi, përshëndetje dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, edhe sot do t'jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku do flasim për jetën e një gruaje 65 vjeçare me mbiemrin Saraçi, që vjen nga Tirana. Do të flasim për jetën e kësaj gruaje, e cila ka humbur një djalë, bashortin. Në fakt, në jetën e saj ka dhe 2 djemë të tjerë, njëri prej të cilëve është dënuar 10 vite për shfrytëzim prostitucione. Po kush është historia e 48 vjeçarit taksist? Ndiqni materialin e përgatitur nga gazetari Evis Ahmeti. Kthehemi në transmetim të drejt për drejt me rrëfimin e nënës së 48 vjeçarit. Violeta është një zonjë 65 vjeçare që vjen nga Tirana. Martesa e saj me një futbollist të njohur përpara shumë vitesh do t'ishte një martesë e bukur, dhe gjatë viteve që rrodhën më pas ajo u bë nëna e 3 djemve, Donardit, Fatjonit dhe Altinit. Gjithçka shkonte shumë mirë deri 15 vite më parë, ku bashkëshorti i saj humbi jetën si pasojë e një infarkti në Zemer. Vetëm 5 vite pas kësaj ngjarje të rëndë në familjen e tyre, ndodhi një tjetër tragjedi. Njëri prej djemve, Fatjoni, humbi jetën në moshë fare të re në Selanik të Greqisë. Edhe ai pati të njëjtat probleme në Zemer, ashtu si babai. Duket në fakt sikur kjo sëmundje i ka përndjekur familjarisht, pasi edhe vetë Violeta vuan nga zemra. Në kohën kur ajo po kryente një ndërhyrje kirurgjikale për këtë problem shëndetësor, djali i saj Donardi u arrestua. Ishte data 6 shkurt e vitit të kaluar dhe akuza ishte trafikim dhe shfrytëzim prostitucioni. Ai punonte si taksixhi me automjetin e vet dhe me të ardhurat që nxirrte, mbante 6 fëmijët e tij dhe bashkëshorten. Violeta thot se implikimi të birit është krejt i pavend. Ai u shërbente të gjithë atyre që i ofroheshin si klient, pa pasur asnjë lloj dienie në lidhje me aktivitetin e tyre. Gjykata pak ditë më parë e shpalli fajtor, duke dënuar me 10 vite burgim, por Violeta, edhe pse e sëmur, kërkon që të zbardhet e vërteta e Donardit dhe të vërtetohet pafajësia e plotë e tij. Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt, tashmë për ta prekur më nga afër këtë histori, duke u rrëfyer nga zonja 65 vjeçare, e cila është me mua në këtë studio dhe që quhet Violeta Saraçi. Përshëndetje zonjë dhe mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se. Në krahun tuaj dhe timin do të jetë avokati zoti Idajet Beqiri. Përshëndetje avokat, mirë se rivjen në studion e emisionit me zemër të hapur, dhe në krahun jush do të jetë psikologja Olta Hoti, si gjithmonë. Përshëndetje, mirë se erdhët dashur. Atëherë, zonja Violeta, do të flasim për kalvarin e gjatë të problematikës në familjen Saraçi, në familjen tuaj. Pra, fillimisht humni djalin tuaj, ka një sëmundje në shtetin grek. Po. Më pas, humni bashortin? Përpara humba bashortin, njëri mirë, njëri si të them edhe futbollisti mirë, edhe njëri i mirë, edhe njëri punëtor, se ka punuar më mbrapa, do më thënë, shofer në dikaster, në Ministrinë e Arsimit, nga Ministria e Arsimit ka kaluar në shoferi asamblit shtetit e mori e tërhoqën, edhe me shumë mundime arriti punën e tij të mirë, shteti e çonte jashtë, sa herë që asambli ikte e vlerësonin, edhe Sa vite martesë kishte me bashkëshortin tuaj? Sa vite martesë kishte ti? Neve në 1906, nëmë kujtohet viti, 19 mars 1966. Unë isha shumë e re, edhe kishim një diferenci moshe, po. A ishte njëri shumë i mirë dhe unë isha shumë e re. Dhe desha shumë se ishte njëri shumë i mirë, edhe e jetuam bashkë jetën. Morët vetë në ato vite? Ishte një njohje nga ana e të dyve, ju shumë e re, dhe ai një njeri i njohur në qarqet e Tiranës, apo jo? Dhe vinte nga një familje nderuar, si që Vinte nga një familje nderuar, njëkohësisht edhe unë nga një familje nderuar, mirë, domethënë, edhe e kaluam jetën shumë vitet e para, shumë mirë, unë hyra në punë, se në artistikë kemi gjeni, punova, pionere fare, që në moshën 16 vjeç, dhe dola kur u mbyll
artistike, dola nga ajo punë, dhe kam punuar edhe unë me ndershmëri e me të gjitha, se kam nuk di që të flasë. Në fakt, ju sotët në jetë 3 fëmijë. Njërin prej të cilën e humbët djalin tuaj. Lindi fëmija parë, Fatjoni, me emrin dhe neve me dëshirë të madhe i me emrin Fatjon. Mbas 2 vjetës linda dhe Donardin këtë, djalin që është në burg. Më thonë u bon 2. Dhe e kalonim shumë mirë. Kisha një gjyshe të burrit që ajo mi mbajti këto fëmijë, dhe më thonë, na linte neve të punonim. Edhe im shoqë edhe unë ishim gjithmonë në marrëdhënie pune, me punë shtetërore. Sa afër fëmijëve zonja Violeta keni qëndruar? Kur ju keni marrë dhe goditjen e fundit, pra dënimin e djalit të dytë, sepse djali i parë i cili ju bëri prindër, dhe që avut emrin Fatjon dhe tashmë, ai nuk ndodhet më në këtë jetë. Ka ndruar jetë dhe ishte një goditje shumë e rëndë për ju, sepse kishte humbur edhe bashortin të atë. Po, për para më ka vdekur im shoq. Pastaj, edhe 2 goditje të një pasnjëshme. Po, do me erdhën gjithë të gjëra të rënda mbrapa. Dhe më thonë, shumë. Largimin e 2 njerëzve të dashur, të bashortit tënd, të djalit, dhe vdekja e një fëmije, sidomos për prindin, është një moment shumë i trishtueshëm, shumë tragjik, shumë... Ishte emigrant në Greqi. Ka punuar atje 15-16 vjetë në Greqi. Pa shkoj më mbrapa, më thonë, shkuan dhe 2 djemtë, shkoj dhe Donardi edhe ky tjetri, djali tretë. Të 3 punuan atje dhe i vlerësuan punën e tyre, e bën dhe i jati, i kërkonte me ngulim, thoshte të vinë këtu në Shqipëri, sepse i duat i kemë fëmijët pranë, thoshte dhe da hapen, për plot vënde punët mira. Megjithse Fatjoni, ai djali që më ka vdekur, në punë të mirë, ishte shofer në kinostudio. Nga kinostudio e mori djalin, më thonë këtë vdekurin, që më ka vdekur, e mori Ministri Arsimit, ka punuar me shoferi. Pra shkonte në gjurmë gjithmonë të babajt të ti, ha? Po, gjithmonë, po. Bëm paralelizmat e jetës të 2 personave të cilët kanë humbur jetën tashmë, por që ka qenë një goditje fatale, një pasnjëshme për ju, derisa mbrim edhe tek momenti i fundit, tek dënimi i Donardit. Donardi kishte kohë që punonte si taksixhi, apo jo? Taksije, po. Gjithkush mund ta njohë, besoj, rrugëve të Tiranës për shkak të këtij profesioni, sepse ka kohë që kryen këtë lloj profesioni, derisa mbrin momenti kur ju në një moment të vështirë shëndetësor mësuat pra ndalimin dhe arrestimin e djalit tuaj. Çfarë ka ndodhur? Unë në atë kohë, të më thonë, ka qenë në nëndor të vitit 2014. Do më thonë, i bje 14 muaj për para, u smura dhe u bëra shumë rëndë, edhe u shtrove, isha në spital, po ndonja në remilacion, atë ko që më ra trumpoz në moshkëri dhe shumë peripeci tjera u kaluan më mbrapa, edhe e shikoja që djali ishte shumë i shqetësuar. Dhe i thoja që... Për sa kohë është shikoje shqetësimin e Donardit? E shikoja që, do më thonë, një 3 muaj, 3-4 muaj, që a i ishte shumë i shqetësuar? Kështë ndodhur diçka, arriti të hapi me ju? Edhe pyes që... Ju jetoni bashkë me Donardit? Jo, nuk jetoj me Donardit, jetoj me djalin. E kuptoj shqetësimin e ti? Po, në atë kohë që kam dalë nga spitali, shkova, më moroj Donardin, ndonja në shtëpi me Donardin, me djalin, edhe djali im punon të vetëm shofer taksije. Më ndjek policia, më tha mua. Po qëfar është, nuk e di, sepse është kjo. Po, shko sjeroje në ka institucione për kase për qëfar. Nuk e di, sa unë shofer taksi jam, punoj si që ke punuar. Si që irë tamam, shoferi regull, me licencë, me gjitha. Biles këtë makinën që ja ka sekuestruar prokuria, ja kam blerun. 2.000 euro me lekët e mija, shita shpin, dhe ja kam dhënë djalit se kishte një makinë të vjetër që punonte shofer taksije dhe mori diçka nga ajo, e i shtopëm dhe këto lekët edhe morëm një makinë jo luksoze, makinë taksi.
që të punonte se kishte 6 fëmijë për të mbajtur. Është 28 vjeç dhe ka 6 biles, 2 i ka binjak, i lindi atë dite që e kanë arrestuar, atë nesme nuk maj më të mire, kanë arrestuar. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt, rrëfehet në këtë studio nëna e 48 vjeçarit, i cili ka marrë vendimin e gjykatës së shkallës së parë vetëm pak ditë më parë për shfrytëzim prostitucionin në bashkëpunim e 10 vite dënim. Por çfarë flet nëna e 48 vjeçarit, i cili po na ndjek drejt për së drejti nga burgu i Vajçarit, duke shpresuar se do bashkohet me studion e emisionit Me Zemër të Hapur nëpërmjet telefonatës së tij për të mësuar më shumë detaje në lidhje me përfshirjen e tij në gjithë këtë histori. Ku nëna deklaron që djali i saj është i pafajshëm, është baba i 6 fëmijëve, punonte vetëm si shofer taksie dhe nuk kishte implikim në çështjen për cilën ai akuzohet, ndërkohë që kishte sa vite kishte Donardi që punonte si shofer taksie. 20 vjet shofer taksie. 20 vite. Dhe nuk ishte implikuar, i njinte klientelën zakonisht të tij? Kishte klientel fikse? Kishte klientel, si gjithë shoferat që punojnë me klientel, edhe djalim s'ka bërë asnjë krim, s'ka bërë asnjë gjë, vetëm ka punuar shofer taksie, i ndershëm, për të përballuar jetesës se ishte veti 8, për të ngrënë fëmijët e tij të vegjël, që gjykata, prokuroria e krimeve të rënda, Manjola Kojani, me sa e di e kam emrin, nuk duhet ta kishte dhënë këtë dënim për këtë njeri i të punës që punonte. Megjithatë, prokuroria ka bërë hetime, ka bërë investigime, është bazuar mbi prova dhe mbi fakte të cilat ne mund t'i përcjellim së bashku ditën e sotme. Ju si nëna e Donardit, çfarë dini në lidhje me prokurorinë, me ballavaqimin sepse është një grup i madh? Edhe sa të akuzuar të tjerë përveç djalit tuaj ka? Janë 2 djem dhe 2? Jo, është atë e birë janë 2, edhe është edhe një tjetër 3, dhe djalin tim që e kanë bërë bashkëpunëtor. Këto, gjykata e krimeve. Kush e ka bërë bashkëpunëtor? Personat e përfshirë në këtë ngjarje kanë njohur djalin tuaj? Jo, kanë qenë klient taksie. Kanë pranuar që kanë pasur njohje thjesht si shofer taksie dhe ata si klient. Me këtë du të merrni me t'ja u shpjegoj avokatit. Me kë nga pjesëtarët e grupit, djali juaj ishte më tepër i lidhur si klient, shofer taksi klient? Unë nuk e di, po aty kur është bërë gjyqi, një nga ato e ka parë në sallë në gjyqit nuk e njifte se kishte as klient, as gjë. Për sa kohësh, njëri nuk e njinte, personat të tjerë i njinte, këto që ishin babe birë besoj se i njinte, apo jo? Po, jo, nuk e di, nuk e di, klient ishin këto dhe ashtu ka thonë, sa atje kur... Mirë pra, se në djenin time është që prokuroria ka kërkuar në pretensën e saj 25 vjet heqje lirie. Dhe 25 vjet heqje lirie do të thotë që kesh bërë një krim dhe një krim të rënd, apo jo? Një përfshirje të rënd në gjithë të ngjarje. Ju thoni kaq i pafajshëm, djali është i pafajshëm fare. Si u ndalua, në ç'kushte? Ju si nën çfarë keni mësuar në momentin e ndalimit? Unë atë kohë kam qenë se merja oksigjen në shtëpi, me bombën e gazit spitalit. Po, në fakt ishe kohë që e shikoje të shqetësuar, këtu e lam edhe ndërprerjen në rrëfimin tuaj, po. Më thanë që është arrestuar në mënyrën më barbare. Mbas sa kohësh, zonja Violeta, le dalim tani në terma të cilat le ta bëjmë në formë bashkëbisedimi. E keni ditën e arrestimit. Të lutem, ka qenë shkurti vitit të kaluar. Le të ndalojmë pak tek momenti kur ju kishit 3 muaj që e shikoni të shqetësuar, pra Donardin, duke qenë se ishe smur, jetoje në shtëpinë e tij, apo jo? Po, jetoja në shtëpinë e tij dhe... Dhe në një moment ai është shprehur më gjëmon policia. Po. E pyete, u shqetësove si nën? Po, u shqetësova dhe i thash, çfarë ka? Po të kesh punuar në rregull, jo, tha, unë jam shumë në rregull me të gjitha, tha. Madje i rekomandua të shkonte dhe të denonconte diku, ose të sqarojë diku. Vajti Donardi? Po, jo, nuk ka vajtur, as gjikundi, për të denoncuar, sepse i kishte, punën e tij kishte 20 vjet që punonte si taksi. Po, mbas kësaj kohe, kur u arrestua? Mbas kësaj bisede që ju bët? Po, një 2 muaj vjeti. Po. Të kësaj bisede, ai u ndalua. Fillimisht u ndalua. Si e pritët ju lajmin? Kush ja u solli këtë lajm? Unë këtë lajm ma solli një shoku vet, nuk e thoshte dot, po me në mënyrë thatë kanë arrestuar djalin. Po çfarë thashun? Kanë ardhur dhe kanë arrestuar aty ke taksit, ke vendi punës. Ke vendi punës, po. Po, në mënyrë më barbare tha. Mua aty pastaj më ra
fikët edhe nuk mora vesh gjë. Po, për shkak të gjendjes shëndetësore, do mundohemi edhe sot të jemi të kujdesshëm për shkak të paraqitjes së rëndë të shëndetit tuaj, por gjithsesi ti ke marrë një mision për që në këtë studio dhe për të hedhur sa do pak dritë, sepse ka shumë misteri historia e djalit tënd. Për cilat ti një pjesë kërkon ta tregosh, një pjesë kërkon të mos e tregosh, gjithsesi ne respektojmë vendimin tuaj, por edhe ne duhet jemi të drejtë. Në fakt, në tryezën e profesionistëve, aty tek vendi i Zotit Hidayet Beqiri nuk kam pritur absolutisht asnjë dosje nga prokuroria, fashikulli i kësaj dosje, por edhe vendimi i gjykatës së shkallës së parë, çfarë do na e vështirësojnë ne dhënien e mendimit. Megjithatë, ne do lidhemi drejt për së drejti edhe me një bashkëpunëtor tjetër, siç është avokati juaj që për fatin tonë të mirë është edhe bashkëpunëtori i studios emisionit me zemër të hapur, zoti Bashkim Sulstarova. Për të hedhur dritë, pse kërkoi prokuroria 25 vite, duke qenë se ju thoni nuk ka asnjë lloj përfshirje të djalit. Mua më duket pak absurde, se nuk mund të kërkosh 25 vjet heqje liri pa u përfshirë diku. Po, ato e din që e futën se do t'ja çoj prokurores këto fëmijë, ti mbaj dhe ti rrisi dhe ti edukoj. Sepse unë i kam edukova shumë mirë. 6 fëmijët e Donardit, thoni. Urdhëro, po kërkon t'ja çosh prokurores, po mirë. Ka mundësin që një profesioniste e tillë, siç është prokuroria e nderuar në fjalë, të kërkojë në pretencë 25 vjet heqje lirje nga hiçi, nga mos përfshira, nga asgjë e djalit tuaj. Mendon se mund ta kërkojë? Këtë nuk e bën dot një fillestar që sapo ka dalë nga bankat e shkollës. Ka kërkuar dhe avokati ka kërkuar këto gjëra, po. Neve sa dëgjon njëri, ligjet i kanë ato si kemi neve. Ka kërkuar dhe avokati. Mirë, edhe ajo është bazuar diku që vë gishtin mbi djalin tënd. Që ku është përfshirë, deri në çpik është përfshirë djalin. Djali im se është përfshirë, nuk është bashkëpunëtor me asnjë njeri. Djali im ka punuar shofer taksie. Këtë kam thënë dhe do ta them deri në fund të jetës. Po mi pra ku bazoheni ju që nuk është e përfshirë në asnjë lloj gjëje? Po sepse djalin tim unë e njoh shumë mirë se kush është, se ishte njeri i sakrificave dhe i punës. Se baba vet ashtu i edukoi të tre djemtë e mi që të ishin të mirë, të rregullt dhe të punonin me shtetin në rregull. Në një moment mund përfshish edhe pa dashjen tënde, jo, nuk është duke bërë neglizhencë të momenteve që ai mund të ketë parë gjatë shoqërimit të klientëve të tij në taksi. Mund të ketë dëgjuar diçka, mund të jetë implikuar në diçka, mund të ketë heshtur për shkak të rritjes së 6 fëmijëve. Po pra ku jo, i çfarë, pse u bazua prokuroria? Ku bazua që të sekuestroj makinën? Mirë pra, ju nuk keni sjellë asnjë fashikull që ne të flasim ku u bazua. Kur ju nuk jeni e qartë? Unë kam një avokat që e kam marrë, edhe sepse edhe financa ime, edhe financa e gruas vetë nuk është, ne do paguajmë vetëm atë çfarë paguhet, nuk kam të paguaj lek asgjë kundi, sepse djali im është krejtësisht i pafajshëm. Nuk ka bërë asnjë gjë. Ai nuk është bashkëpunëtor me ato shok që e akuzon. Me këta persona ju thoni që Donardi nuk është bashkëpunëtor, le ta pyesim vetë Donardin, i cili është drejt për së drejti në lidhje telefonike nga burgu i Vaçarit. Përshëndetje Donard. Përshëndetje, si kalut. Mirë. Ne jemi mirë duke shpresuar që edhe ti në ato kushte ku ndodhesh të jesh mirë për të hedhur dritë mbi historinë tënde Donard. Ka shumë të fshehta dhe shumë mister në këtë histori. Mirë jam se stafi i mrekullueshëm, po nuk ka lidhje, thjesht desha me sqaru disa gjëra, kështu që janë bo pa drejtësit në loja, në kuristim, a kuta? Desha me i thonë që ka fëndimi se nona ma se si ti mirë mua bedet, a kuta? Dhe nuk mund të flasi dot, se vetëm ka artu më ka taku e shkreta, ashtu si vetë, top, si që si dhe shqipti vetë dhe ju. Po, jam arrestu në kushtet e flagrantës, kur kam qenë punë, në orën 2 pa i qerek, kanarë, me datë 6 shkurt, dhe kam qenë të lezu gazetën, edhe kam vonë kushte flagrantës, në fillim, një e para punës, e dyta. Bashkëpunim nuk kom mirë mas njonin, se kam punu taksi gjithë jetën me ndeshmëri, me djesën e balit, dhe këto gjona erdhën gjitha nga oficerët e policisë gjyqësore, që ka sa mirë tajirje të ke zyra trafikeve, ke drejtoria e policisë. Erdhën se ishin planet tjera me mua, dhe nuk e realizun të u afrun me bo bashkëpunim për pislikje, për gjonat këtë, dhe nuk e realizun të, dhe u detyrun futët në burë për të. Ma sa vetë sa mi shapa, një nga to, në qofë se do bashkëpunosh me me, për gjonat tjera, do të qëmë burë këta. Edhe u detyrun pasaj më bashkan gjitën me këto që unë s'kam lidhe fare, nuk kam as si telefonat, as si lidhe, as si lëgjohe, këta. Donard, janë akuzat të rënda, të kanë afruar bashkëpunosh me policinë e shtetit? Kanë akuzat të rënda dhe
nuk ka ardhur asnjë me më pyetje këtu, bona 14 muaj, erdhi vetëm kur erdhi oficere e policisë gjyqësore dhe më tha që e njeh filonin, pastaj erdhi më tha që mas 7 muajsh erdhi më tha u mbyllën e time, tha je thash ke shfrytzu femra, tha dhe ke kështu tha, edhe ke trafiku, e kuptoj që unë kom qenë asnjëri e shtetit, e kuptoj kom qenë në Greqi, kom punu me djesë e ballit, jam kthy me gjithë vëllezërit e mi, edhe kam 20 vjet që punoj taksi këtu me licenca të rregullta me gjitha, kam detyrimet e shtetit komplet, dhe këto nuk e njoftën fare dhe nga ky grup i cili akuzohet, sa veta njeh nga ky grup? Duke përfshirë dhe viktimat. Unë kanë fut një grup që se njoh fare, kurse me këto të dy që kanë qenë babe birë, kam shërby vetëm taksi. E këto nuk kam pas lidhje fare se çfarë. I ke dëgjuar ndonjëherë bisedat e tyre, Donard? Ha? I ke dëgjuar ndonjëherë bisedat e tyre? Ndoshta ke dëgjuar diçka dhe si qytetar, por edhe si shofer taksie mund të lajmëronit policinë e shtetit. Në gjoptu, unë pavarësisht se avukati dhate për mos kallëzim krimi, unë nuk kam dëgjuar bisedat çfarë bisedash boshin, se unë nuk kam punu fare të them dhe herë me këtë babën e këtij çunit që është dënuar, janë dënuar dhe këto në maksimum, e kuptove. Babën e këtij çunit e më taku 3 herë gjithë jetës time, edhe mbi emrin që kam ditë, e kuptove. 3 herë. Kurse me këtë çunin kam punu 1 javë rresht, se kishte një makinë një tip Renault, edhe do të më shit se kam pasur morë dhe kështu, nga që lëvizja që ditën në për Tiranë, shitja makina, kështu makina të vjetra, kuptove. Do të më shit edhe merri 1 javë mbrapa, më ka thonë një fjalë që kur ja gjeta personin e shit, ai e kishte pas bllokuar me bankë makinën, e kuptove, dhe nuk e shitëm dot, nuk e realizuam dot. Kaq kam ne 1 javë ngushtë me këtë dhe s'kam pas asnjë lidhje fare. Nuk kam asnjë bisedë me asnjë femër, nuk kam asnjë bisedë telefonike me asnjë lloj pazari, asnjë lloj gjoje, kuptove. Edhe kanë futi numër telefoni, këto që unë e kam pas të fikë, që më kanë gjetë në momentin e arrestimit, më kanë futur sa biseda që s'kan lidhje fare. Këto mi po prokuria s'bën asnjë lloj hetimi me mua, fare. Vetëm kanë ardhur me fjalë, kanë marrë gati 10 minuta çelë gore më kanë marrë në pyetje. Kështu e një filoni me emër edhe ka ikë, mas e ka ardhur mas 7 muajsh prapë dhe ka thonë që u mbyllën hetimet, jeni gati për gjyq aty në gjyq. Donard, ndalojmë pak në një fjalë të parë që ju më thatë, në kushtet e flagrancës jeni ndaluar. Çfarë do të thotë në kushtet e flagrancës? Është kapur diçka në makinën tuaj? Unë jam duke kryer krimin ose jam në krim me sipër, kuptove? Edhe më kanë nxjerr kushtet e flagrancës. Të kanë ndaluar me klient gjatë rrugës që ke pasur, ke qenë ndaluar? Kush ka qenë brenda taksisë tënde? Kam qenë ndaluar aty ke pika që kam pas vetë, ke pika ke karburant ke rrugë. Flagrancës, çfarë kanë gjetur brenda makinës tuaj taksi? A makina si gjo? Më kanë thënë që shtëpia i bën kontroll shtëpisë, edhe shtëpia si gjo. Kanë gjetë vetëm i çont, ma vodhi dhe i polici, çont me maksedon vllai, kuptove? Ma vodhi një nga ato policat që ishte aty bën kontroll makinës. Më dha vetëm dokument, aty masha dokumente makinës, ku se çantës më dha, i thash edhe ke drejtoria që çontë do ma lejni, do ma ktheni mbrapsht, tash. Mirë, sa kthejmë ne, tha, dhe çikur ka marrë duke burgu vaqari. Vetëm kam shkuar në gjyq. Megjithatë, çfarë kuptova unë Donard nga ajo që ju thatë në një akuzë të drejtë për drejtë, thatë që disa punonjës policie ju kanë afruar të bëheni një agent i fshetit tyre, ndërkohë që keni refuzuar, ka ndodhur e gjithë kjo ngjarje për shkak të refuzimit që ju keni bërë. Në gjëtu, tu policia është korruptuar komplet, duke di unë të nuk flas për to, dhe policët e burgjeve se këto njerëz ndershëm gjithë njerëz zotni, po çfarë janë aty në përzyrë, në përdetë janë gjithë korruptum. Më ka ofruar bashkëpunim, më ka thonë, gjej femnat, edhe ti molim tutorët e femnave dhe ti molim ka 300 euro. Ja kam thonë dhe kësajt oficerës policisë gjyqësore që merren por i pyetje këtu. Dhe këto i gjumat i kom me fakte dhe telefonatat që kam pas me numër 41 me Sami Shabën, këto me një që është ke zyra trafikeve. I po këto, më nuk nxorën numër telefoni fare, kuptove. I kam thonë që o Sami, tekstualisht, unë nuk jam tutor, kuptove, unë bëj punë taksist. Unë informacionet ju për punë paguajni për këtë punë merrni rrogën, shkoni gjeni vetë, unë kom se bëhem as unë. Të kuptoj Donard, ju shkoni në një linjë me nënën tënde që drejtësia nuk ka pasur. Në fakt se botat në pres masi muaj gjys, i ra vllai vet në burg, Avdi Shaba, i ra këtu biles botat shohësh ke regjistri, është doli me rreth shtëpie, i ra vllai vet në burg, erdhi vllai vet. Edhe i tha tyne se këto bashkëvujtit i kam tu. I tha që ju ka spionuar Nardi, kuptove. Edhe Nardi, pe Nardi e keni këtë keqe.
Gjithsesi, ka përfshirje emrash të personave të cilët mund ta ndjekin drejt për së drejti, ju nuk keni dërëncuar përpara së bashku me avokatin dhe me nënën, unë i kërkoj ndjes të gjithëve, kushdo që dëgjon emrin në përfshirje në këtë çështje, le të telefonojë dhe të japë pozicionin e tij në çështjen tënde, Donard, sepse po përmend shumë emra. Megjithatë, ju jeni në një limë me nënën tënde, thoni që nuk ka prova dhe fakte as prokuroria dhe më pas gjykata për dhënë atë vendim, gjithsesi pritet apeli. Unë shpresoj të jepet më e mira për ju. Megjithatë është pak e çuditshme, Donard, që ju thoni teksa nuk keni pranuar të bëheni dhe të bashkëpunoni me policinë e shtetit, ka ndodhur e gjithë kjo. Është pak sa e habitshme, më duhet të lidhe me avokatin tuaj mbrojtës, me zotin Bashkim Sulsarova, për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje. Ke diçka të fundit se duhet ta mbyll me ty, Donard? Po, do bëj dhe shtesë tjetër, një të fundit fare, që ta keni shumë me i fjallë parasysh, do i bëj thirrje gjithë edhe prokurorit përgjithshëm në drejti Kllallës, që ta hetoj këtë çështje, kuptoj, se është çështje e lënë me përgjys. Edhe sa mirë ta jeri, ta di se çat nuk e di unë to po punojnë, po morin njerëz pa fashëm qafe. Kuptoj, kam punuar gjithë jetën time me desën time, si kam borxhat si riut, edhe si kam hyrë naka si riut. Kaq ishte ajo e fundit time, edhe i them nënës time, i bëj thirrje të dalim me fytyrë aty se nuk kom blogjon që të rrinë në qep nëna ime, dalim me fytyrë tamam, se nuk i kom borë shkujt, nuk i kom hak njeriu, kuptoj. Dalim me gjithë të kësaj unë kam. Nuk mbushte dot emocionet e kamerës, prandaj ndoshta sepse emrin e kemi thënë të nënës tënde, nuk është fshirur asgjë nga nëna jote. Pavarësisht se gjykata më ka dënuar kot, letri krenare nëna ime, se nuk kom bërë. Krenare ndjet, padyshim, Donard përderisa është këtu në këtë studio dhe kërkon në një limë me papajsin tënde është krenare për ty. Unë falenderoj shumë për ju. Falenderojmë Donardin, hodhi dritë mbi një pistë shumë të errët, të cilën nuk e dashur ndoshta apo nuk jenë ndjeni ndoshta ta ndaje me teleshikuesin e emisionit Me Zemër të Hapur. Gjithsesi janë përmendur emra vazhdimisht dhe unë i ftoj që emrat që janë përmendur dhe po na ndjekin rastësisht, sepse në denoncimin tuaj që keni bërë paraprakisht dhe ne jemi marrë me këtë dosje, ju nuk keni përmend asnjë nga emrat, çfarë i hodhi ditën e sotme në transmetim të drejtë për drejtë djali juar nga burgu i Vaçarit. Jemi lidhur tashmë edhe me avokatin, me zotin Bashkim Sulsarova. Përshëndetje zoti Bashkim. Përshëndetje. Në radhë parë falenderoj që je gjithmonë bashkëpunëtor i studios emisionit Me Zemër të Hapur, një mungesë e gjatë e juaja në këtë studio, por gjithsesi do jemi së bashku nëpërmjet kësaj lidhje telefonike për të hedhur dritë mbi ngjarjen e Donardit, i cili pak më përpara patëm një lidhje telefonike nga burgu i Vaçarit. Avokat mbi baza ka kërkuar pretencën 25 vjet heqëlirie, prokuroria e krimeve të rënda dhe më pas gjykata e ka parë të arsyeshme për t'i dhënë vetëm 10 vite heqëlirie. Kush janë provat dhe faktet që sjell drejtësia shqiptare për të 48 vjeçarin Donard Saraçi? Që është vërteta, prokuroria e rrethit, prokuroria e krimeve të rënda nuk ka bërë një hetim të plotë të gjithë anshëm në lidhje me të pandeurin Donald Saraçi. Në gjithë këtë mori që diskutohet, Donald Saraçi ka bërë një hetim gjysore nga oficerë policisë gjysore. Dhe asgjë tjetër. Domethënë si mund të kuptohet ose konceptohet që me gjysore hetim të prokurorisë krimeve të rënda të kërkohet një dënim 25 vjet burg. Dhe aq më tepër në pretendimet përfundimtare të prokurorit të çështjes, 11 rreshta flisnin për Donald Saraçi. Dhe ato 11 rreshta ishin thjesht ka punu shofer taksie, e ka çuar në Durrës një persone, e ka pritur dhe ka sjell dhe ka marrë një shpërblim për 4000 lekë të reja. Domethënë që është tarif e taksistit. Pra duhet të them që Donald Saraçi gjatë gjithë kohës ka kryer detyrën e taksistit dhe ka mbajtur e transportuar qytetarë dhe qytetare pa i marrë parasysh se çfarë janë dhe çfarë vëmëtarie kryen. Në kushtet e njohjes, dikush nga ky grup e ka njohur Donard Saraçin si bashkëpunëtor të grupit të tyre? Absolutisht jo, nuk e ka njohur si bashkëpunëtor. Ky ka qenë taksistë sot, e dim gjithë, që punojnë me telefona. E merr njëri, krijon klientelën e tij. E merr një dikush telefon, thotë hajde në filan vend, më çon nusën, më çon motor, më çon shoqe, më çon fejuar, më çon dashur. Ka bërë të ti shërbej sipas kërkesave të personit. Dhe asgjë më tepër, e vetmi akuzë që mund të rëndojë mbi Donald Saraçin, në rast se ky ka kuptuar diçka dhe nuk ka treguar ose kallëzuar në organet kompetente, mund të jetë ajo
moskallëzim të krimit, parashkuar nga neni 300 i kodit penal. Po, mund të jetë, se Donardi pak më përpara unë e pyeta për këtë gjë për moskallëzim krimi, tha nuk kam dëgjuar absolutisht biseda dhe jo më të dyshoja për veprimtarinë e tyre dhe të shkoja dhe të kallëzoja përballë unë tash po flas komisariatit dhe uniformave blu, po. Mund e vetëm për Mund, një pikë pyetje edhe për ju avokat, po. Ndërkohë do doja të dija, zbardhja e tabulate telefonike është kërkuar nga ana juaj, është pranuar nga ana e gjykatës, ka zbardhur gjë këto tabulate? Tabulatet janë thjesht biseda shoferësh, të një niveli një shofere. Ky është një shofer nga 50 vjeç, me 6.000, del aty puno me detyrime të rregulla ka që shtetit. A janë zbardhur këto biseda, avokat? A janë zbardhur ku mund të duket edhe janë zbardhur, po nuk provojnë asgjë. Nuk provojnë asgjë. Më po si ka mundësi, po të më bëj pyetje, që të kërkosh 25 vjet burg, duhet të kishe bërë me ditë me muaj, hetim, ballafaqime, po jo gjysore, si po bëjmë bisedë në tashi, hajde dënojnë 30 minuta thoni ju dhe 11 rreshta. Pretenca e prokurorit të çështjeve. Unë i kam dhënë vetë në pretendimet përfundimtare që si ka mundësi për 11 rreshta ku në pretendimet përfundimtare të prokurorit të çështje të kërkohet një dënim 25 vjet. Di çfarë thot 25 vjet. Ora u vran 4 vjet ke sheshi para kryeministrisë, o dënon 3 vjet. Ç'është kjo më bet tash 25 vjet jo po hypi jo po mori. E ç'është hypi e mori? Qytetare. Jo po 17 vjet. E vështirë për të kuptuar e gjithë kjo çështje, megjithatë Donardi zbardhi diçka që mund të nuk kuptojë. Jam shumë i zgënjur si nga hetimi dhe nga gjykimi. Po, unë të falenderoj zoti Bashkim, mos mu largo nga linja telefonike, në këtë studio kam të ftuar zotin Idajet Beqiri. Ke ndonjë pyetje për t'i bërë kolegut? Jo, unë e kam të qartë, unë e kam të qartë. Po. Këtë histori. E kam të qartë. Pra, duke shpresuar ti jesh në një linjë me kolegun tënd, zoti Bashkim, ke diçka tjetër për të shtuar në gjithë këtë histori, çfarë prisni ju nga apeli, nga gjykata e apelit? Jo, nga gjykata e apelit, si gjykatë më profesionale, gjykoj në gjykimin tim, duke bazuar gjithmonë në prova, që do të ndryshoj kualifikimin e veprës penale. Unë po them është skandaloze do më kjo që si ne kemi kërkuar prokurorisë, moj zonja prokurore, merren në pyetje ti prokurore. Bëj një ballafaqim me persona që mund të kenë një pretendim respondeu, pastaj dil në konkluzion. Mor pas ballafaqim nga trafikim dhe shfrytëzim prostitucioni, ju kërkoni moskallëzim krimi. Në qoftë se do pranohet nga gjykata e apelit, ashtu si thatë që është edhe më profesionale, do doja të ndalonin pak bashk tek moskallëzimi i krimit. Kush mund të jenë ato element që mund ta përfshin 48 vjeçarin në këtë çështje? Që ju edhe mund të dyshoni, se unë besoja se do kërkoni pafajësi të plot tek Donardi. Jo, në rast se ky ka dëgjuar një bisedë që ti do ikësh këtë me filanin tu aty edhe nuk ka kallëzuar, vetëm kjo mund ta përfshi, vetëm kjo në rast se ka dëgjuar. E ke një fije të ose dyshimi, zoti Bashkim, në këtë pikë, e ke një fije të ose dyshimit tëndin? Nuk ka si të kem dyshim, se unë s'jam hetuese prokuror. Unë them këtë që prokuroria mund të kërkojë të dyshime me klientin, apo jo, një marrëdhënie besimi me klientin. Në qoftë se ai e ka dëgjuar, unë e pyeta vetë, ai thotë jo. Nuk kam dëgjuar asnjë bisedë. Prokurori mund të arrinte në këtë pretendim që mund të bie vetëm kjo vepër penale. Por jo pasaj, shiko, është edhe diçka tjetër shumë kontradiktor dhe e tërmerrshme nga ana e prokurorisë me hetimin që ka bërë. Mor po si ti nuk e arrit bësh një ballafaqim me këto persona me që ti akuzon, ose ato e akuzojnë. Hajde ti ballafaqoj një me tjetër. Po si o kërkoj 25 vjet burg ti vetëm. Tabulatet nuk tregojnë asgjë, ballafaqim nuk është kërkuar asnjëherë, megjithatë implikimi ka qenë i madh përderisa pretenca ka kërkuar 25 vjet heqëlirie prokuroria dhe gjykata më pas e ka kaluar deri në 10 vjet heqëlirie. Ndërkohë kolegu juaj, duke u bazuar në fjalët e fundit tuaj, zot Bashkim kërkon të bëjë një pyetje, po. Bashkim. Përgjim ambiental është bërë? Jo. Nuk ka përgjim ambiental në dosje? Jo, vetëm tabulatet që kanë dalë me vendim. Tabulatet janë vetëm numra telefoni, me ke folur, s'ka biseda se çka kanë thënë e çka s'kanë thënë. Po. Dhe nuk ka ne kemi kërkuar që mos mbyllet hetimi, të bëhen ballafaqime, të bëhet një hetim i plotë i qëfaqshëm, nuk na kanë marrë parasysh.
Nuk me kanë marrë. Pra, kemi të bëjmë me një hetim jo të plot me koshiencën e personave që duhet ta bënin këtë hetim, apo kemi të bëjmë me një person i cili është jo profesional? Mund të më ndash të dy gjëra, zoti Bashkim? Hetimin organi prokurorisë ka për detyrë numër 1. Po pa një hetim si do arrish në konkluzion për ta deklaruar fajtor? Si do arrish në konkluzion si ky do dënuar 25 vjet? Kupton që do të tot 25 vjet? Ti marrësh jetën. Megjithatë ne shpresojmë që ju të shkoni deri në pafajësi apo të bëni ndryshimin e klasifikimit të veprës penale. Shpresojmë tek gjykata e apelit edhe pse jo të rikthehemi përsëri me këtë çështje në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Të uroj gjithë mirat avokat. Faleminderit. Respekt edhe gjithë mirë. Miqtë, ndiqim një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak sepse flet avokati dhe psikologja. Miqtë, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Kemi dëgjuar vetë 48 vjeçarin i cili ishte në një lidhje telefonike drejt për së drejti nga burgu i Vaçarit. Më pas përfaqësuesi i tyre ligjor zoti Bashkim Sulstarova hodhën dritë mbi këtë ngjarje dhe ne dëgjojmë avokatin e ftuar për këtë çështje ditën e sotme, zotin Idajet Beqiri. Zoti Idajet, tashmë e ke një Po, e kam të qartë tablon. Çfarë ndodh në këtë fashikull? Po. Problemi është ndonjëherë neve edhe kryesisht konkluzionet i nxjerrim duke marrë shumë raste edhe pastaj del një konkluzion i përgjithshëm. Kurse në rastin konkret mua më duhet që nga e përgjithshmja të nxjerr konkluzion dhe për këtë rast të veçantë. Nga e përgjithshmja. Pse quheni të veçantë? Pse klasifikoni? E klasifikoj që ndoshta doli pak në jo vetëm ajo, domethënë edhe ajo është një aspekt i çështjes, po problemi kryesor është tek ajo se si është ndërtuar organi i hetimit tek ne, edhe si funksionon ky organ dhe si i bën hetimet. Dhe e them, domethënë, kështu këtë shpejt, kemi të bëjmë me një organ që nuk është në pozicionin e vet, një organ i cili nuk bën hetime serioze në Shqipëri, dhe prokuroria, domethënë, e ka angari këtë punë, domethënë, hajde sa të bëjmë, se është gjykata ajo, edhe gjykata ka drejtë mëseri ta mbaj përgjegjësinë gjykata. Gjykata po dojtë pyesë dëshmitar të tjerë, po dojtë bëj ballafaqime e tjera me radhë, edhe i liet në der gjykatës. Dhe në organin e prokurorisë, ky është në kohën që ky organ ka marrë brenda vetes vetë edhe hetimin përmjet tyre oficerëve të policisë gjyqësore, të cilët nuk janë as ministrisë brendshme, as prokurorisë, edhe domethënë si pune ati me dy nëna edhe me dy babalar edhe zdig në qatë gjojnë për para. Kjo e ka degeneruar procesin e hetimit. E ka degeneruar deri në atë shkallë sa ju e dëgjuat vetë, unë jo se besoj kolegun, po e shikoj që kolegu këto gjëra i ka thënë faktikisht i gjukat në shkallës parë. Ja ka thënë këto gjëra. Dy fishi i dënimit, më shumë se sa dy fishi i dënimit, se sa rreshtat dhe që implikojnë në fashikullin e prokurorisë. Po se problemi është 11 rreshta për 25 vite. Problemi është se kështu është ndërtuar dhe ligji. Si është ndërtuar? Po është ndërtuar ligji që prokuroria e bën këtë hetim formal siç e bëri, edhe e çon atje në gjykat. Nuk ka me... Si klasifikoj veprën penale ku nuk ka asnjë lloj përfshirje, paktën me sa dëgjuam nga palët. Problemi kësaj gjëje, tani unë kësaj gjëje nuk do t'i futem konkretisht, sepse provat janë prova, dohen parë një për një në dosje, që ka dosja, por unë po u them juve, domethënë e përgjithshmja që të vite kjo konkretja. E përgjithshmja, pra u a thashun, e përgjithshmja është që hetimi tek ne nuk është në pozitat e veta dhe ka degraduar si institucion. Për shkak të volumit të dosjeve që ka çdo prokuror, më thuaj për çfarë? Jo, edhe për shkak të asaj që duke bërë këta, domethënë prokuroria vetë hetimin, edhe duke mos patur asnjë lloj përgjegjësie ligjore për skarcitetin e saj, duke mos patur një organ që ta kontrollojë këtë veprim hetimor, duke qenë që hetuesia nuk është në pozicionin e vet që të bëj hetim, dhe prokuroria tjetë në pozicionin e vetë që të kontrolloj hetimin dhe të ngrej akuzën, dhe gjykata në pozicionin e vetë që t'japi drejtësinë në bazë të tyre elementve, qatë prove dhe qatë dosje krijon prokuroria, plus asaj që krijon mbrojtë si dy institucione që ballafaqohen me njëri tjetrin, atëre kjo çon në degenerimin e kësaj gjëje. Çfarë duhet bërë? Puna e parë dhe vetme në reformën drejtësi që po bëhet tashmë dhe që kërkohet është që hetuesia të jetë organ më vete. Duhet jetë organ që të jetë një lloj siç është prokuroria. Domethënë,
ka hetimin e çështjes. Dhe duke qenë e pamvarur, e varur nga parlamentja, le të gjendet mënyra se na do varet, jo nga ekzekutivi në asnjë mënyrë, duke qenë organi i hetimit, një organ, një institucion më vete. Prokurori të ketë vetëm 2 kompetenca ndaj këtij organi i hetimit, domethënë, kontrollon hetimin dhe kur shikon që akuzë nuk e ngret dot, sepse hetimi nuk është i plot, ka 11 rreshta, i thotë zotëri, bëj ballafaqim, bëj dhe këtë hetim, pyet edhe këtë, pyet dhe atë, merr dhe këto tabulate, merr dhe këto mesazhe e të tjera. Policia gjyqësore, tek policët gjyqësorë të çështjes? Jo, etësia, po them, etësinë e bëjnë oficerët e policisë gjyqësore, po këta nuk e bëjnë Ju thoni që momentalisht. prokuroria të jetë një organ më vete. Po jo, është prokuroria organ më vete, po mos ketë brenda hetimin. Pra tjetë organ që të kontrolloj hetimin, ngre akuzën, e mbron akuzën në gjyq. Por prokurori, kështu e kemi patur. Prokurori kur vete në gjyq, qa akuzë do mbroj, në rast se e ka fërtele dosje, s'ka gjë brenda, qa do mbroj. Atëherë në këto kushte, ai nuk vete fare në gjykat, po i thot, hetusis, ta kthej mbrapsh, plotësoj hetimet, bie më prap mua. Përmendë pak më përpara që oficerët e policisë gjyqësore nuk i përkasin as prokurorisë as Ministrisë Brendshme. Apo jo? Po e qartë është. E qartë është. Tashmë me reformën në drejtësi, ashtu se ju po e analizoni këtë çështje në studion e emisionit të Zemër të Hapur. Duhet bërë, kështu është bërë pak a shumë projekti. Kujt duhet i takojnë pra oficerët e policisë gjyqësore? Sipas vlerësimit tim, edhe në Venecia, këta kanë çuar variantin që tjetë brenda prokurorisë përsëri. Tjetë brenda prokurorisë. Përsëri unë e konsideroj deformim. Dhe si që po flasim sot për degenerim të oficerëve të policisë gjyqësore që e degeneruan sistemi penal në Shqipëri, kjo edhe kur ta ketë prokuroria, degenerim përsëri do tjetë. Sepse prokuroria duhet të mbajë vetëm këto 2 funksione, nuk i duhen me funksione prokurorisë shtetit. Atëherë, rasti në fjalë është gjithmonë peng i reformës në drejtësi, përderisa ju bët këtë lloj paralelizmi dhe i institucioneve, mënyrës si është ndërtuar institucioni, si është ndërtuar hetimi i çështjes. Dhe pastaj çfarë ndodh? Ndodh kjo që shikoni, nuk është hetim, kjo nuk është hetim, kjo është turp i botës. Mirë po, se ka përgje ai prokurori edhe i apelit, ai e çon çështjen atje në gjykatën e krimeve të rënda, se është i bindur ai që çfarë i çon ai, domethënë i çon ai simiten dhe atë simite e ha gjykata e shkallës parë të krimeve të rënda. Ajo jep dënimin me këtë çai çon prokurori, se kështu është ndërtuar faktikisht, me përjashtim të proceseve të mëdha, të bujshme dhe ku politika futet, ose ku futet paraja e madhe, aty bet një kujdes i jashtëzakonshëm dhe aty mund të ketë edhe pafajsi, jepet aty pafajsia. Aty edhe dalit pafajshëm të fajshmit. Nga këtë që ta i akuzuari dhe avokati, unë kujtova në rastin konkret, në rastin konkret, ky nuk, do më thënë, ky kalon kjo simite, pranohet kjo, rrallë ka aty në gjykatën e shkallës parë, unë i njoh gjithë gjyqtarët e shkallës parë, me përjashtim, do më thënë, e them me egzaktësi, me përjashtim të 5 antarëve të gjykatës shkallës parë, të cilët kanë kurajon kur e shikojnë që nuk shkon, kur e shikojnë që s'ka prova, kur e shikojnë që cilësimi ligjor i veprës nuk është i saktë e tjera, i bëjnë ndryshimet dhe i bëjnë si për të varfrin, si për të pasurin, si politikanin e tjerë, të tjerët pastaj janë gatitu, çaj çon prokuroria është e mirëqen. Tani kolegu im ka besim tek apeli. Po ja them këtu sot dhe jam i bindur që kështu do përfundoj, mos ketë besim fare. Sepse edhe në apel, unë nuk duhet të bëj fallxhorin, po kështu do rri prapë edhe në apel. Sepse apeli është më keq se shkalla e parë. Apeli, po, është më keq. Dhe, po si është befasim, unë flasë, do të thënë konkretisht, se i njoh trupat gjyqësore, edhe di si po ecin, faktikisht ata kam do më thënë, kam një jetë tani unë që jam brenda... Avokat, edhe pas këti denoncimin në media do kenë kurajo të mos e ndryshojnë klasifikimin e veprës penale? Po nuk pyesin ata në këto, ata pyesin vetëm, do më thënë, pyesin vetëm politikën e lartë, kush i emëron ata, kush i pushon a puna ata, me ata duan t'ja din ata, po të tjerë për halë e populli e tjera nuk duan t'ja din. Dhe e fundit që dua të analizoj në këtë çështje, do më thënë, do ketë bindjen, se dua sigur e bëj pesimiste zonjën, por të kesh bindje që gjykatën e lartë do ndryshoj situata. Do ndryshojnë gjykatën e lartë situata dhe atje mund të ta fitoj. Pra kishim një lajm të mirë dhe një lajm të keq. Atë që do ta fitoj, do ta fitojnë gjykatën e lartë. Kam parasysh e raste tjera, kemi patur një rast këtu neve me zonjën Evis, e ka trajtuar në mënyrë të përsosur kjo problemin e një kadriu, s'ka nevojë të them mbi emrin unë, çështjes, dhe unë në këtë studio kam thënë të njëjtat fjalë siç po themi juve, që në shkallën e parë, edhe në apel s'ke gjen vi, edhe s'pati gjen vi, u dënua 20 vjet burg të dy me gjithë nipin e vet. Gjykata e lartë tani e mori edhe ka nxjerrë shkelje nga më flagrantet,
tek ajo dosje dhe do ta përmbysë gjithë situatën atyre. Po ai burgun po e bën ama, ai po vuan burg deri më sot. E kjo është drama e sistemit të drejtësisë sot në Shqipëri, e gjykatave tona, e prokurorive tona, e të tjera. Problemi tani është edhe në një aspekt tjetër. Këtu nuk ka një politik tamam procedimi. Politik procedimi bën gjithë bota. Këta mendojnë se politikën e procedimit e bënte vetëm lindja, e bënte vetëm ai regjim që u përmbys. Politik procedimi do të thotë, more zotëri, nuk është problemi që shqiptarët tani të zënë rrodhën, kush e ka rrodhën për të futur në burg. Dhe këta mënyrën si e kanë ndërtuar, edhe mënyrën si veprojnë, ne jemi gjithë në radhë. Do na vi radha tërë do jemi në burg. Pse? Sepse hipan taksi e do kem përgjegjësinë unë taksisti. Po unë jam taksegji, unë kam një licencë, se kush më hipën në taksi, se kush nuk më hipën, që më duhet, unë vetëm dua që t'jetë korrekt me pagesën time, po unë nuk di gjë tjetër. Unë vetëm nuk e qoj që të bëj një vrasje ai, edhe të qikoj të them na dhe armën, apo armën ta mbaj unë, e tjera, kështu ka krim. Shteti ti paguan me licenca, me gjithë, ku e di unë se çfarë hypin makinë? Është tendenca për turp të botës edhe tek ne, që ta zgjerojmë sa më shumë. Do të thënë, ka rrezik aty tek ajo taksia, se kanë qenë vetëm ata 2, po t'ishin edhe tjetër, t'ishin 3, ai mas e është allergji tjetër ka paguar i çikës 10.000 lekë më tepër që ta çosh diku, është bashkëpunëtor për këta. Po këtë çu e kanë bërë këta? Se ka paguar 40.000 lekë ajo taksisti. Sepse kështu e kanë ndërtuar, duan ta zgjerojnë rrethin e personave bashkëpunëtorëve ta bëjnë pafund. Të fusin popullin fukara në burg, le të merren me politikanët, mos merren me popullin, me fukarin. Nuk ndodh që në një familje bën vllai një krim, por në një mënyrë në një tjetër mund të ketë marrë vesh dhe babai e tjera, ata s'kan drejt ta kallëzojnë sepse nuk lejohet me ligj, domethënë e ka drejtën e vet, nuk e dënon dot ti pse s'kallëzoi krimin fëmia. Por këta e din këtë gjë edhe e marrin si bashkëpunëtor baban, si bashkëpunëtor vllan për trafika, për armbajtje e tjera me radhë, një familje tërë në gjyq, edhe në burg. Po mirë e more vllan që e ka mbajtur armën, ç'ke tani me baban, me nënën, me motrën e tjera. Atje pse duhet gjithë të futen në burg? Nuk ka drejtësi. Por problemi është sepse duhet na vinë sa më shumë fonde nga Europa, sepse duke ardhur fonde në hapen tendera, e duke hapur tendera, neve marrim lek më këta që i japin këto, që të bëjmë burgje sa më shumë në Shqipërinë, e të mbushim burgjet plot. Plot i kemi burgjet e Shqipërisë. Por ata që duhet jenë realisht në burg sot, e të vuajnë që janë kriminel, ata nuk janë, por nga ana tjetër edhe kapacitetet. Djali im është fajtor pa faj. Dhe nga ana tjetër, kapacitetet e burgjeve të Shqipërisë nuk duhet ishin për 8.000 veta. Në Shqipëri duhet ishin maksimalja 2.000 kriminal duhet ishin burgje. Po ne mbushim sepse kështu. Të ndalojmë në një pyetje tjetër edhe pse ju nuk kishit shumë besim tek gjykata e apelit, për kolegun nuk e di ne u sqarova drejt. Jo, u sqarova shumë drejt, vetëm kërkoj të bëj një pyetje. Kolegu juaj, zoti bashkimësul Starova, pak më përpara tha që në gjykatën e apelit ndërkojmë ndryshimin e klasifikimit të veprës penale nga i trafikimit dhe shfrytëzimit për prostitucion në moskallëzim krimi. Në fakt e ka kërkuar që... E ka kërkuar, por nuk ja ka njohur gjykata. Do rivazhdoj ta kërkoj edhe në gjykata apelit. Thua, nuk është në gjendje kjo gjykata apelit të pranoj këtë ndryshim klasifikimi të kësaj vepre? Unë e lexova me hollësi mbrojtjen që ka bërë kolegu im, për cili kam shumë respekt, se ka përvojë edhe është avokat, mbahet ndër avokatët e mirë të Shqipërisë, po problemi është që edhe ajo që kërkon kolegu im, jam i bindur unë që aji e bën në atë kuadrin që e bëjmë dhe ne të tjerët. Çfarë bëjmë ne? 2 gjëra kemi ne, domethënë në dorë, në mbrojtja, se faktikisht kudo në botë, mbrojtja ligjore, institucioni mbrojtjes dhe prokurori, janë një lloj, janë 2 institucione të rëndësishme. Dhe këto e nxjerrin të vërtetën, këto e bëjnë dosjen, këto e përgatisin, domethënë që ka krim, s'ka krim e tjera. Kurse këtu tek ne e shkryuar përshtypja sikur domethënë prokurori, ai është shteti, ai duhet mbrojtur, kurse mbrojtja është hasmi. Po mbrojtja është qytetari, po ky shtet është qytetarëve. Domethënë ky shtet, ky nuk është armik i qytetarëve. Me këtë sy si jo palë të barabarta. Nga gjykata shikoheni? Po edhe gjykata, po edhe vetë prokurori, po edhe vetë përgjithësi, gjithë institucionet e shtetit. Gjykata ka në krah preferencë prokurori gaj, prokurori ne ka monument kulture.
dhe ju ka palë të barabarta në gjykim, apo jo? Ju thoni që shikoni me sy tjetër? Formalisht kështu, por ligjërisht është kështu, por praktikisht, do më thënë, ajo prokurori është monument kulture, do më thënë, mbrojt nga shteti, e mbron shteti prokurorin, kurse qytetarët e këtij vendi janë, do më thënë, lihen dorë të hasmit. Dhe tani, në rastin konkret, do më thënë, neve dy të drejta i sundojmë neve, do më thënë. E para, ankimin, kemi drejtë bëjmë ankimin e, po se si trajtojnë ankimin, pastaj një drejtje di shumicën e tyre, dhe dyta, kërkojmë gjykim të shkurtuar, dhe këte përgjithsisht e duan gjykatët se nuk duan të lodhen të thresin dëshmitare e tjera dhe qojnë jetë mirë. Këta se uli një tret në dënimit, këto dy të drejtat. Drejtat e tjera pastaja kanë marrë fund dhe duke qenë në pozitë të tilla i kolegu im, a i thot, po shikoni, thot a i, se mos kemi të bëjmë me mos kallëzim krimi, se ka ta letësojnë qik që të vejtë paktën këta, po jo se ka bërej ka mos kallëzim krimi. Sepse në këto që ka parashtruar a i të paktën s'ka as mos kallëzim krimi. Do ishte pa mundur në rastin konkret të kërkoje pa fajsi, duke qenë se të gjithë pretendojnë që ishte pa fajshëm, edhe mos kallëzim krimi nuk ka bërë? Problemi është që ai nuk ja miraton njëri, pa i let kërkoj, se ai kërkon, po s'ja miraton njëri dhe ai pastaj do të keqen më të vogël avokati. Thot, inshallah, thot, se mos kallëzimi, thot, del me para burgimin e dhe i shtëpi. Mos kallëzimi krimit, avokat, deri në sa vite shkon? Qofse pranohet? Mos kallëzimi krimit nuk është vepër e rëndë, është vepër e lehtë. Është vepër e lehtë edhe me kohën që ai ka bërë të burgut del, domethënë burgu me një. Me këtë kohë. Po tjetë për këtë. Duke shpresuar të rikthehet një ditë pranë 6 fëmijëve të tij, shikoj pak zonjë Violeta që është prekur në këto momente, të lutem ke dhënë premtim që do mbahesh emocionalisht për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore që ke, apo jo? Ultaoti pash Donardin që kishte një lloj besimi ndryshe nga të dënuarit e tjerë, të akuzuarit e tjerë që marrin në ambientet e burgimit dhe para burgimit dhe që janë pak më pesimist. Ishte shumë optimist në thënjet e tij Donardit. Kjo për shkak të mos implikimit të tij në këtë çështje ashtu si ai pretendon, apo për shkak edhe të natyrës pak, ndoshta që mund të ketë. Unë besoj se janë të dyja, edhe natyra e tij e vendosur dhe me aq sa dëgjuam, sepse unë nuk është se një personalisht dhe mund të jap një opinion më të zgjeruar dhe më të saktë, por nga fjalët dhe nga mënyra e përdorimit të fjalive dhe aq bindse përpiqet na binte edhe neve dhe ishte shumë i sigurt në ato që thoshte. Mendoj se përveç besimit që ka tek vetja dhe vlerësimit për veten dhe është shumë i sigurt që është i pafajshëm. Sa i ndihmon ky vetë vlerësim që ka Donardi? Absolutisht që i ndihmon shumë, do ta citoja dhe në fillimin e kësaj bisede do ta nisja me energjin pozitive, do thaj që në asolli dhe pse në kushtet të tilla, ishte shumë i vendosur, i qartë, i prerë, foli shkurt, nuk harroj edhe nënën e tij që ndodhet në studio dhe është një gjë shumë e mirë sepse nuk arrin që stresi, depresioni, ankthi, gjendja që shoqërohet në raste të tilla në kushtet e burgimit, sigurisht që në të tilla kushte individët kërkojnë optimizëm, ndërkohë ai jepte optimizëm. Aq më tepër kërkonte nga nëna e tij që të dilte me portretin e saj sepse duhet të ndjej krenar për djalin që kishte nuk ishte bërë asgjë. Po, ishte një gjë shumë optimiste edhe për ne ai që tha, por përpara të gjitha shkoi shërben atij. Edhe nënës, por nëna duhet i kushtojmë gjithmonë rëndësi shëndetit saj sepse fillimisht është shëndeti, më pas vijnë gjërat e tjera. Ishte shumë i qartë në ato që edhe i vendos në ato që donte. Na dha pak zemër dhe ne duke na treguar që është i pafajshëm dhe kjo gjë do vërtetohet një ditë. Sigurisht që personave të tillë ju nevojitet shumë një frymë të tillë optimizmi, sepse vetë situata dhe gjendja që ata përjetojnë në burg, vetëvlerësimi bie. Edhe kjo shoqërohet pastaj me shenja të tjera, me agresivitet, me qofshin këto dhe shenja somatike, fillojnë shqetësime fizike, ndërsa kur ne arrim ta mbajmë veten të fortë edhe arrim që ta superojmë në këtë pjesë, absolutisht na ndihmon dhe na lejon që të shohim më qartë, sepse këto shenja somatike thua nuk i ka Donardi në të vërtetë apo ndoshta nuk deshit i paraqiste në publik? Besoj se shqetësime absolutisht do ketë, edhe luhati humori, gjendje të tilla që janë të pashmangshme në një situatë të tillë. Unë mendoj se i ka, por u përpoq të fshihej mbas atij zëri të fortë të fuqishëm në anën tjetër të telefonit për të na treguar që është mirë edhe që asgjë nuk e mposht. Është e bënte prezenca e zonjës Violeta në këtë studio. Ka hequr shumë kjo familje. Me sa duket
Donardi duke mos dashur të shkaktoj problemet të tjera në këtë familje, ishte ai person dhe atë shfaqja atë optimizëm në lidhje telefonike. Kërkon fjalën avokatit. Patjetër. Jo, të lutem, s'ka problem. Jo, kisha merakull më të madh edhe një që më kaloi, por unë vura re nga sa foli vetë Zotria nga Burgu, Donardi, ka një problem madhor, po që ekziston, nuk thot kot. Ajo e personave të infiltruar. Ka tashme po bet shqetësim, fakti që policia vetë për të zbuluar krime, fut të autorët që dyshohen për një krim caktuar, fut punojnës vetë, civil janë ata, nuk i merr vesh, edhe janë të infiltruar. Dhe ai bet si, do të blej sa më shumë, blena i e tjera, edhe pastaj i jep informacionet e duhur atje ku duhet. Po bet një shqetësim tepër serioz në Shqipëri se këta të infiltruarit po nxisin krime. Këta janë kriminalët faktikisht. Pse? Se i futet aty brenda te këta, edhe unë s'kam ndërmend kur të kryej krim, s'kam absolutisht, ai thot, do marrësh ca drogë të më blesh mua, thotë jo, s'kam lidhje unë me drogën. Janë raste konkrete këto, nuk po e them kot, e kemi rast tani po e gjykoj. Po s'ka në gjë çketi, mund ta jap kështu, ta jap me 1300 euro kilogramin, edhe çketi vetëm ma sill mua. Edhe i mendohet, unë pa pun jam, thotë, ka që vjet pa pun e tjera, për mos t'i futem unë kësaj rrugë tani, ku e marka me 1300 euro. Unë me 700 ja gjeja marr filanit, edhe për 600 euro, thotë, në vend e gjej unë, thotë. Po kjo nuk është se e kreva unë krimin, krimi po e kryen ti, shteti që po më nxit mua të kryej krime. Kështu që kjo është skandaloze dhe po ka filluar të futet kjo procedurë, sepse ata marrin edhe kështu. Jeni kundra kësaj procedure? Kundra sepse po nxiten krimet. Ajo nuk duhet. Jo po zbulohen. Po jo po zbulohen, po nxitet krimi, do të thënë shtohen krime kot në këtë drejtim, nuk kanë. Edhe vetëm për të marrë dekorata, për të marrë ai shpërblime të tjera bën këto. Po personat që nuk pranojnë në praktikën tuaj si avokat, çfarë ju ndodh? Ndodh kjo që i ka ndodhur Donardit? Edhe një si thatë, se nuk e personat që nuk pranojnë të bëhen të tillë. Çfarë ju ndodh? Ja pikërisht, këtë do thoshja tani. Ka ndodhur Donardit. Por ama ka dhe raste të tjera, që ata, më thënë, edhe përpiqen maksimalisht të bëjnë, edhe të blejnë, e tjera me radhë, kur vjen një moment pasaj konkret, nuk duan të dalësh atje ku duan ata, dhe ata të lëshojnë. Të lëshojnë dhe pasaj të bëjnë ty kriminali, dhe ti ngellet si, do më thënë, ngellet në balë pasaj, se së të merë në mbrojtje, aji që ty të ka quar, do më thënë, drejt asaj rrugë. Së të merë me në mbrojtje. Edhe kjo është e rëndë shumë, edhe kjo. Edhe kjo është e rëndë në bazë të komentit shumë të hollë që ju bët në këto momente. Olta, për ta përfunduar gjithë shka. Në gjithë të qështë... Se kemi të bëjmë edhe me 6 fëmijë të Donardit edhe nuk i kemi përmendur shumë ditën e sotme, se çfarë mund përjetojnë ata të 6. Që në këtë çështje, domethënë gjëja e parë dhe pjesa e parë ku ne fokusohemi është absolutisht pjesa ligjore, situatat që janë krijuar gjithçka tjetër, por në të njëjtën vijë paralele shkon dhe e gjithë situata familjare që është akoma më e rëndësishme se sa e gjithë çështja që i përket ligjit tashmë. Për sa i përket familjes, ka kaluar një jetë të vështirë, humbje të një pasnjëshme sigurisht që kanë lënë gjurmë në jetën e zonjës, por edhe të zotrisë. Pavarësisht gjithçkaje, më vjen shumë mirë që është akoma kaq e fortë dhe është e gatshme për ta mbështetur pas këtij lloj kushti dhe kudo dhe kurdo herë djalin e saj. Absolutisht po, por ajo që më përshtypje më shumë është se dëgjova të njëjtën mënyrë rrëfimi edhe tek zotria, që thotë se zonja vërtet e njeh mjaft mirë djalin e saj. Është një gjë shumë e mirë, një marrëdhënie shumë e fortë, sepse mënyra e njëjtë që janë shprehur dhe mënyra e njëjtë që kanë folur edhe besimi që kanë të dy te kjo çështje, shpresoj që do sjellë diçka të mirë. E shpreson se do sjellë diçka të mirë, mbyllet komenti psikologes Olta Hoti. Në këtë linjë ishte dhe avokati zoti Idajet Beqiri. Unë i falenderoj të dyve për prezencën në këtë studio. Përpara se të falenderoj dashur Violet, besoj ke diçka të fundit për të thënë dhe për të shtuar në këtë studio. Një apel ndoshta drejtuar kujt? Inshallah, djali im të më dali, të shkoj pranë fëmijëve, se presin fëmijët që të ushqej fëmijët, sepse nuk i përballon dot nusja atyre me 6 fëmijë që ka lënë djali im dhe ka marrë një dënim që nuk e meriton edhe i bëj thirrje prokurorisë krimeve të rënda dhe gjykatës të marrë vendimet të drejta, të dënoj njerëz politikan, ato që e kanë për të dënuar jo djali im që s'ka bërë asnjë gjë, veç
ka qenë shofer taksie, ka punuar me ndershmëri, ditë natë, pa pushim. Dhe asnjë gjë, asnjë pislik nuk kanë bërë. Jam shumë i ndihmuar me këtë gjë që është bërë djalit. Me vërtet, unë jam e smur, po duat më dali djali dhe pasaj le të vdes. Gjithsesi ke vitet e tua për të jetuar, le të dali Donaldi fillimisht për të fituar betejën me gjyqësorin, në qoftë se është i pafajshëm dhe pretendimet e tij janë të vërteta, ai le të bashkohet 6 fëmijëve të tij, bashkëshortes, vllajt, por pse edhe jo juve zonjë, vërtet keni një histori shumë të dhimbshme familjare. Unë të falenderoj që ishe prezent në këtë studio për treguar dhe për të hedhur dritë mbi këtë histori. Ju falenderoj dhe ju miq për vëmendjen që na kushtuat veçanërisht ditën e sotme. Vazhdoni jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me çështjen që kemi trajtuar sot në faqen tonë të Facebookut, emisioni me zemër të hapur, ku mund të bëni edhe denoncimet tuaja për të kthyer në personazhe të kësaj studioje. Bashkë takohemi ditën e hënë, deri atëherë fundjavë të këndshme.